Jemi në valë të programimit, shprogramimit, mu të shprogramu. Dhe i tham Zotit shyqyr që ma ka mundësu shprogramimin e plot, mu të shprogramu. Shyqyr që mi ka largu perdet prej syve, shurdhimin prej veshve, me pa të vërtetën, nuk do të shumë, me 666 germa të fillim të Kuranit nga e djathta në të majtë, e mëson të vërtetën edhe hec vlla përpara, se ti ki xhenetin tokë dhe në xhenetin botën tjetër. Si të mirësh, me ngjallë diçka të vdekur që Zoti ka dhonë leje, jo Tim Shkupi, jo Blerim Latifi, jo Prifti, jo Hoxha, Zoti ka dhonë leje me vdek Elif Beja dhe sot mi pas 36 germat e shqipës, që edhe këto turqit që i kim shqiptarizu, edhe sërbët, shyqyr që i kim shqiptarizu përmes besimit muhammedan, prandaj ju djeg atine, kur të thuash feja e shqiptarit të shqiptaria, tani e kuptoni shumë bukur imamin e shqiptarëve.